Akuzat e tjera nga Ministri i Drejtësisë Albulina Haxhiu janë hedhur në drejtim të prokurorisë speciale, e këtë herë për rastin Zarfi. Ishte raportimi i betimit për drejtësi që thoshte se hetimet për një pronë milionshë në Veternik u pushuan bazuar në një zarf që erdhi në rrugë zyrtare nga Serbia e që sipas raportimeve edhe mbylli hetimet. E kjo sipas Haxhiut ka ngritur dyshime mbi punën e prokurorisë speciale, por edhe lidhjet të drejtuesve të këtij institucioni me rastin konkret. Autoritetet përgjegjëse me urgjencë duhet të hetojnë mbylljen e dyshimit të këtij rasti nga prokuroria speciale përmes dokumentave të falsifikuara dhe të trajtojnë po ashtu shqetësimet e faktura të familjes së dëmtuar për lidhjet në këtë rast të vet prokurorëve special të Kosovës me vet pronë konkrete. E megjithatë, prokuroria speciale mohon ta ketë pasur në dorë rastin, gjërsa reagimin e ministres e konsideron të qëllimshëm. Prokuroria speciale deklarime të tilla të pavërteta fatkeqësisht nga Ministria e Drejtësisë i konsideron të qëllimshme dhe tendencioze në drejtim të prokurorisë speciale dhe punës së suksesshme të udhëhecit të saj, duke vlerësuar se këto deklarime të pasakta përveç tjerash kanë për qëllim edhe dezinformimin e opinionit publik, pengimin në punë dhe dëmtimin e imazhit të kësaj prokurorie. Televizioni ka kontaktuar me avokaten që përfaqëson një prej familjeve të dëmtuara në këtë kontest, Saranda Keçekolla Sadiku. Ajo gjatë ditës ka publikuar një vendim gjykate me të cilin është zhëbitur, shkaku një emaili që i kishte dërguar gjyqtare se Dita Çanta, të cilin kjo fundit e konsideroi me përmbajtje ofenduese. Fjala zarf më kushtohoi me ndëshkimin nga gjykata themelore e Prishtinës. Gjyqtarja Edita Çanta, gjyqtare procedurës paraprake të kësaj çështje penale, do të thotë, përpos vendimeve negative, tani filloi edhe ndëshkimi i avokatës dhe diskriminimi në mënyrë që on të tërhiqem e të mos ngres zërin ndaj padrejtësive. Në hulumtimin e vetimin për drejtësi, përfaqësues të familjes që pretendon se u është marrë prona e jashtëligjshëm, ka ngritur dyshime edhe për lidhjen e familjarëve të kryeprokurorit të specialis me familjarët e njërit prej të akuzuarve për mashtrim në këtë rast.